Poprav rikthehem në studio ku këtu kemi edhe musafirën tonë, stomatologen Bleranda Gjoni. Bleranda, mirë se na erdhe në studio. Mirë se u gjeta dhe faleminderit për ftesën. Faleminderit që pranuat ftesën. Së pari më trego çka ofrohet për këtë muaj të Ramazanit në ordinancën e juaj. Në ordinancën ku unë punoj, do më thanë ordinanca stomatologjike mollar, gjatë muajit të Ramazanit, ka ofruar për gjithë fëmijët të kryen gjitha shërbimet falas. Do më thanë me qenë së është edhe 8 vjetori i ordinancës, të gjitha fëmijët që janë nga mosha 8 vjeqare me të vegjel, të gjitha kontrolat, fluorizimi, si dhe të gjitha shërbimet tjera, intervenime që kryen të kata do të kryen falas. Po mirë, kur ka fillu? Jo, ka fillu prej në fillim të Ramazanit? Po, ka fillu prej fillimit të muajit të Ramazanit, do me thane ende vazhdon deri në fund të muajit të Ramazanit, në një periudhë të caktuar kohore, duke filluar nga ora 9 e mëngjesit deri në orën 15. Por, qëfar ju ofrohet? Qëfar lloj kontrol vetëm, apo... Jo, ofrohet, do me thane, veç kontrolave edhe fluorizimi që paraqet një metod preventive të fëmijët për, do me thane, në taj prishës së dhëmbëve, po ashtu hynë edhe të gjitha procedurat, të gjitha intervenime duke parë së parasysh si heqen e dhëmbëve, mbushin e tyre... Gjithë shka do me thonë shka i përket intervenimeve tek fëmija do të kryen falat gjatë këti muaj si pasoj e do me thonë edhe si 8 vjetor në ordinancës si një shpërblim për gjithë fëmijet. Po mira, keni plan të vazhdoni dhe vite tjera apo e ndëse keni menduar? Ordinanca jonë gjithë dojrë ka qene gatshme për do të thotë për fëmijet për duke ju ndalë në ndim atyre. Veç kësaj, besoj që do tjetë edhe viteve të arshme, mirë po veç kësaj, ordinanca jonë gjithdojrë ka organizuar edhe evenimin të tila, si që ka qenë tani më e njohur është Mollar Happy Day, që organizohet gjithdo 2 vjetë, do me thënë, edhe gjithë fëmijet kanë mundësi të marrin pjesë, këtu duke kryer kontrola, duke kryer fluorizim, mirë po qëllimi gjithë kësaj është se... Fëmijët ta kenë mundësin e lirisë së ardhjes në dentist. Do me thënë, djetë se fëmijët e kanë frikë të madhe dentistin, edhe për këtë arsye është mundësuar në mënyrë argëtuese që atyre që mundësot të vinë, pasi që atë ditë, do me thënë, luen lojrat të ndryshme, ipen shpërblime, mundësot që vetë fëmiju të punoj në rolin e stomatologut, dhana sjeltas, duke luajtur me zvete, edhe kjo është ditë ku përveç argëtimit, shkaktime dhimbje, gjërat të tila nuk do ket vetëm ndo një status, do me thënë, gjendja e dhëmbëve, edhe ju jipet prindërve që në tarë në taket në parasysh. Veshtjera, gjdo e rjandhën edhe bonuse me vlerë të caktuar, ku ka mundur të vinë të shfrydzojnë atë bonus, duke i rëguluar dhëmbët të cilët vetëm e kam pasyren nga kontrolat të kaluara. Po, prindërit si e mirë pritëm këtë akcion? Prindërit, do me thanë, janë shumë të kënaqur nga ordinanca dhe nga stafi on, pasi që gjdojrë kemi qenë të gatshëm për gjërat të tila, po ashtu edhe ka interesim saj përket kësaj, unë do t'i kësha lutur gjithë fëmijët, pse jo të më zvinë t'a shfrydzojnë një gjëtë të tilë, pa më varsisht ato që kanë ose nuk kanë kushte, pasi që jepet kjo mundësi e mirë, është mirë që t'vjetë dhe gjdo gjë me ko edhe të parandalohet, por edhe të shërojnë dhëmbët e së murë. Po, mirë, në të rego sa t'a shtë rikëthejemi paka shumë të dhëmbët, veçanërisht këti aksioni, sa ndikon ushqimi të fëmijët? Ushqimi ka një rol shumë të veçantë dhe rol shumë të masë sa i përket dhëmbëve. Dhe me thënë, zakonisht të fëmijët duhet kjetë kujdes të masë sa i përket ushqimit, se sheqerat janë ato që shkatrojnë, dhe me thënë, strukturën e dhëmbëve, në kuptohet, me bashkëpunim me bakterjet, pasi që ato e shfrytëzojnë sheqerin si ushqim edhe të tyre, edhe kur ushqen nga sheqernat, ato kryojnë acide, dhe me thënë, e shkatrojnë strukturën e dhëmbëve, dhe këtu vjen deri të këprishja e dhëmbëve. Zakonisht, të fëmijët preferohet, do me thënë, sa më pak sheqerna të konsumohen, po edhe nëse konsumohen të jenë ato naturale, si që janë pejmat e ndryshme, do me thënë, perimet.
Po ashtu do të duhet të konsumojnë ushqime që përmbajnë fluor, kalcium, natrium, do me thënë ushqime të cilat ndikojnë në forcimin e strukturës së dhëmbit, si që janë përshemë uqumështë dhe produktet e ti, djathi, kosti, gjitha këto. Po, sa shpesh ka nevoj fëmijet që të vinë në kontrol? Fëmijet janë, do me thënë, logaritës si një moshe, si një kanë një moshë të rezikuar ndaj prishjes së dhëmbëve, se këto fëmijë preferohet që minimumi çdo 3 muaj të bëhen kontrolla, pasi që predispozicion të prishjes së dhëmbëve kanë më të madh dhe preferohet të vinë më shpesh tek dentisti krahasim me kontrollat normale që ato realizohen çdo 6 muaj, preferohet që fëmijët të vinë në kontrolla më të shpeshta. Pasi që dhëmbët e qumshtit janë ato më, të më thanë, më të butë në krahasim me dhëmbët e përhershëm dhe kanë mundësin më të shpejt të prishjes së tyre, kështu që preferohet sa më të shpesht atë jenë kontrolat, aq edhe më mirë edhe për fëmijët. Do më thanë, nëse zbulohet më herët faza e parë prishjes së dhëmbëve, nuk kuptohet që ajo mund të prevenohet, por nëse ka degraduar, do më thanë, dhimbja ka vazhduar, mendoj prishja e dhëmbit ka vazhduar edhe më tej, atëherë mund të shkaktohet pak dhimbje që nuk është as pak e preferueshme për fëmijët, po as edhe për të rriturit normal. Po, me trego vizita e parë e fëmijës, në cilën moshë duhet të... Vizita e parë e fëmijës zakonisht preferohet të jetë me ditëlindjen e parë, do me thënë me daljen e dhëmbit të parë. Krejt kjo pse medaljen e dhëmbit të parë nuk është nevoja, se ai nuk prishet. Normal që nuk prishet me një herë dalja e dhëmbit të parë, mirë po prinderit janë ato që duhet mirën këshilla për pastrimin e dhëmbit. Qoftë edhe ai i vetmi një dhëmb që i ka dalë në gojë, edhe ai do duhet të pastrohet. Pastaj për fëmijët pak më ndryshe janë procedurat, nuk mund të përdoret një brush tek fëmijët e vegjël, të me thënë, atëherë preferon të përdoren gaza, pak më të buta, që mos të lëndon edhe indet e buta të gojës. Po, çfarë ju këshillohet në të shumë të në rasteve atyre, prindërve në fakt, për fëmijët? Prindërve... Me qenë se e cekët, brushat? Po, prindërve, pika e parë që ju këshillohet është t'ja kultivojnë kulturën, si pika e parë kulturën për të shku në stomatolog. T'ja kultivojnë atë si një traditë, që do duhet, do më thënë, shpesh të shkohet tek dentisti. Prindrit janë ata që do të mund të ndikojnë në psikologjinë e fëmijës, për të mos menduar fëmijët që të shkosh në dentist është diçka tragjike. Thjesht, ka fëmijë që tani më vinë me gjithë dëshirë, pasi që si që cika dhe më herën, me kontrolat e më hershme që janë bërë, edhe me aksionet e molar happy day, tani më vetë se fëmijët vinë me vetë dëshirë, duke e parë atë si një argëtim. Kështu që prindërit, do me thonë, këshilohen këtë, t'i bindin fëmijët për të shku në stomatolog. E dyta është që të kujdesen shumë për mënyrën se si e ushqejnë fëmijën. Dhe e treta është që t'i jepen këshilla nga stomatologu se si bëhet pastrimi i gojës. Po, mirë, sa është dallimi tek pastat? A ka ndonjë pastë të posaçme që duhet ta përdorin fëmijët? Për fëmijët përdoren pasta të cilët përqendrimi i fluorit është pak më i vogël për dallim nga të rriturit, pasi që te fëmijët çdo gjë e tepërt mund të ndikojë edhe keq. Kështu që përdoren ka të më thënë në banatore, nëse kërkom pasta për fëmijë, janë me përqendrim pak më të vogël të fluorit edhe janë të veçanta. Po, barnat ndikojnë në prishjen e dhëmbëve. Barnat që i konsumojmë të mëdhenjtë, sigurisht, kur kemi dhimbja, po... Po, sigurisht, barnat shkaktojnë probleme. Jo të gjitha barnat, po ekziston një grup i caktuar i barnave të cilët shkaktojnë edhe probleme, sidomos barnat të cilët konsumojnë në mënyrë kronike, do me thënë në vazhdimësi. Ato barna kanë shumë ndikim tek struktura e dhëmbit. Vjen në një moment kur edhe prishen të gjithë dhëmbët shkaku i konsumimit të barnave. Po, heqja e dhëmbëve duhet të kryet me njerë apo si? Mendoj për diri se janë të vegjër. Apo ndryshte ju lini hapsirë, dirsa të shërohet, dirsa dhëmbi pare, kam fjallë. Heqja e dhëmbëve, edhe heqja e dhëmbëve, do me thënë, ka atë periudën e vetë të caktuar, kur duhet heqet.
për shembull ka raste kur duhet higjet me dojmë sepse është shkatruar komplet. Mirë po zakonisht çdo dhëmb i përhershëm e ka kohën e vet të daljes. Kështu që ne mundohemi që dhëmbi i përkohshëm ta ruaj pozitën në mënyrë që t'ia ruaj vendin dhëmbit të përhershëm. Pasi që nëse nxirret dhëmbi i qumshtit para kohës së nevojshme, atëherë dhëmbët e përhershëm nuk dalin në kohë për një herë, do të thonë dalin një herë më parë, njëri del më herët, njëri më vonë, ai që del më herët e ndron pozitën. Do të thonë shkon zakonisht dhëmbët shohin ku ka hapësirë më të madhe aty të zhvendosen. Kështu që nëse është hequr një dhëmb i qumshtit, atëherë dhëmbi i përhershëm do shkojë ta zër vendin e dhëmbit të qumshtit ku është larguar me çrast dhëmbi që duhet dalë normal e pengon dhëmbi i përhershëm. Që do thotë zakonisht në këto raste do të shkaktohen probleme ortodontike, do me thonë nuk do të ketë rregullsi në daljen e dhëmbëve, harku dentar nuk do të jetë normal, do të jetë më i shpesht ose varësisht prej diagnozës ose mëntela dhe më i rallë. Për atë arsye, do me thonë, pastaj me daljen e me problemet ortodontike vin pasoja tjera, si mënyra e të ushqyerit nuk është normale, pastaj kafshimi, pastaj fonetika, e gjitha këto, do më thënë, mund vjen edhe deri tek frymarrja jo e mirë, nga vese tek qia e gjëra të tilla. Kisha dashur të potencoj se tek fëmijët shpeshherë hasim kur janë të ndikuar nga veset e këqia. Veset e këqia nën kuptojmë bajtja e tepër të biberonit, ose e cuclës. Nëse mbahet një kohë, do me thanë, më gjatë se sa preferohet, atëherë mund të paraqet probleme, ose zakonisht fëmijët din të mbajnë gishtin e madhë në gojë, edhe ajo paraqet një problem për daljen e dhëmbëve të përhershëm, ato qelza do të bëhet me lartë, do me thanë, do të apengoj frymarje normale, pasi që nëse qelza afrohet për te normales, pengon qarkullimin nga hunda, do më thënë qarkullimin aerit. Kështu që mund të shkaktohen shumë probleme nga diçka jo që mund të duket e vogël, ose për shembull nga gishti dikujt i duket sikur s'është diçka e madhe, ose futja në gojë e gjësendeve të tjera. Mirë po kjo mund të shkaktoj probleme shumë të mëdha gjatë jetës. Po, kur është e përshtatshme dhe kur konstatohet se fëmijët ka nevojë për proteza ortodontike? Fëmijët zakonisht mund të vërehen me daljen e dhëmbëve, jo komplet dhëmbëve të përhershëm, por me daljen e disa dhëmbëve të përhershëm, që miren si bazë dhe mund të bëhet matja e hapësirës nëse është e mjaftueshme ose nuk është e mjaftueshme për dhëmbët që do dalin. Zakonisht dihet, do me thënë, hapësira normale se sa zëvendësohet nga dhëmbët e përhershëm dhe nëse shihet se kemi mungesë, atëherë më njerë duhet miren masat, do me thënë, sa më të hershme që t'ju mundësohet që dhëmbëve t'ju lirohet vend në mënyrë që dalin në mënyrë të regullë. Këto zakonisht të tek fëmijet mbajnë proteza mobile, pasi që dhëmbët janë edhe më të butë dhe kanë mundësi më të letë për zhvendosje. Ndërsa tek të rriturit, do me thënë, zakonisht nëmë proteza fikse, atëherë kur janë të dalur të gjitha dhëmbëve. Por fatë mirësisht, ekziston mundësia për të ardhur në mënyrë normal, do me thënë, në kafshim normal, në hark dentar normal. Po, këto protezat për fëmijë që i cikët, këto mbajnë vetëm natën, vetëm ditën, kanë do një kohë të caktuar, apo? Po, më varësisht prej, do më thamë, prej... Moshës ndështë. Më varësisht prej diagnozës. Nëse bëhet fjallë për një hargë dentar më të komplikuar, ato mbajnë edhe ditën edhe natën, po, zakonisht mbajnë natën. Bliranda, unë të falenderoj shumë që pranove ftesën për gjitha këto informacionet e cilat i shkëmbeve me neve dhe me shikuesit tanë. Unë besoj dhe shpresoj së shpeti dhe ju kemi sërisht këtu në studio. Nuk më mbetet asgjë tjetër, nuk di, ndoshta nuk kam cekur diçka, më trego. Besoj që të gjitha pyetjet paka shumë u mundova ti. Po, paka shumë të gjitha pyetjet jam përfshi, unë do kisha pas apel për të gjithë prindërit, fëmijët që ti shpeshtojnë vizitat në stomatolog,
pasi që do tjetë me lejtë edhe për ata, por edhe për neve si mjek. Normal nuk është e lejtë për neve të shojmë duke I shkaktu dhimbje dikujt, por ja që ashtu puna e kërkon se së mund të realizohet terapia e duhur. Kështu që kisha lutë gjithë prindërit fëmijët të mbajnë higjienën e pastër të gojës duke e bërë pastrimin e dhëmbëve, duke arë në kontrollat të dentisti dhe duke pasur kujdesshëm të madhë ndaj ushqimeve të cilat I konsumojnë. Kjo është porosia ime, faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit edhe prej teje. Shikues